jemi rikthyer siç u thash më herët do ndalemi të flasim për historinë e Shqipërisë. Sot në 112 vjetorin e pavarësisë, jo vetëm festime, por mbi të gjitha dhe shumë pikpyetje se sa i vlerësojmë figurat historike dhe a dim ne të bëjmë vlerësimin ashtu siç duhet për një pjesë të tyre që ndoshta janë të mbivlerësuar e të tjerë që janë të harruar. Këto e të tjera do të diskutojmë në vijim me historianë studiues, të cilët unë kam në studio dhe në lidhje direkte, po e nis duke përshëndetur Auron Taren, të cilin në fakt përshëndetjen e kam akoma më të veçantë për shkak se është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kemi një diferencë ore dhe të falenderoj shumë Auron për për kohën sot. Kam Alfred Çako në një lidhje direkte. Fredi, të falenderoj. Olsi Jazexhi po ashtu është me mua në studio. Olsi, faleminderit dhe kam kënaqësinë të kem në studio dhe zotin Behar Gjoka. Shumë faleminderit zoti Gjoka për kohën. Përpara se të nisim bisedën lidhur me vlerësimin që i bëjmë ne historisë dhe figurave, do më lejoni të shkojmë në një lidhje direkte. Në Prishtinë, ku jam shumë kurioze në fakt të di, Leonita do të na tregoj atmosferën atje dhe se si festohet në Kosovë pavarësia. Ju përshëndes, atëherë aktualisht ne ndodhemi te sheshi Zahir Pajaziti në krye të qytet, nga se mund të shihni prej pamjeve, ka qytetarë të shumtë që kanë mbushur gjitha sheshet e krye të qytetit, pra Prishtinës, për të festuar ditën e pavarësisë së Shqipërisë 28 nëntorin. Mund të shihni që fëmijët dhe po ashtu edhe të rriturit janë të veshur me ngjyrat kuqeze, njëkohëse që ka edhe shumë qytetarë që kanë veshur edhe veshjet kombëtare. Nuk ka ndonjë organizim specifik. Ka një problem, kam përshtypjen me valët, duke qenë se ka dhe një numër të lartë personash rreth rrotullt sheshit në Prishtinë, por pak a shumë atmosfera u kuptua. Jo pa qëllim, kërkova të kishim një lidhje direkte me Leonitën në Kosovë, sepse në vijim të programit do të kemi një lidhje direkte mjaft interesante me një incident që ka ndodhur për shkak të simboleve kombëtare të vendosura nga një fëmijë. Po, Leonita, tani jemi okej, ndjej se patë një shkëputje, më thuaj, pra duke njerëz me simbole, me flamuj, me bluza, e të tjera, po evente shtetërore, organizime, ka pasur? Jo, në këtë rast në Prishtinë nuk ka ndonjë organizim specifik që është bërë nga niveli lokal. Megjithatë në qytetet e tjera të Kosovës padyshim që ka pasur. Ne zakonisht me 28 nëntor ndërojmë të rënët për liri, marë parasysh që të gjithë në luftën e fundit kanë luftuar për një ideal të bashkimit me Shqipërinë në këtë rast edhe nderohen të gjithë të rënët. Kryesisht manifestimi qendror i 28 nëntorit bëhet në Prekaz pranë kompleksit memorial Adem Jashari, ku bëhen homazhe, nderohet familja Jashari, e po ashtu qytetarë të shumtë, e po ashtu edhe liderët shtetëror vizitojnë edhe kullat e Jasharave në këtë rast edhe bëjnë homazhe pranë vareve të familjes Jashari, njëjtë sikur se ka ndodhur edhe mëngjesin e sotëm, kryetari i kuvendit Kosovës Glauko Njufca ishte i bashkuar me kabinetin qeveritare, bën homazhe pran familjes vareve të familjes Jashari, njëjtë vepruan edhe krerët e partive politike, të gjithë uruan ditën e flamurit në këtë rast, po ashtu duhet të theksojmë se 28 nëntori shënon edhe ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari, që po ashtu kujtohet e festohet në vendin tonë. Njëkohësisht me 28 nëntor shënohet edhe dita e daljes publike të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ku ditën e sotme në fshatin Laush të Skënderajt është zbuluar edhe në një memorial për të përjetësuar më sakt këtë lëvizje do të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Mirë, Leonita, të falenderoj shumë edhe për atmosferën që përcolle, për rresteje, edhe gëzuar. Mirë, do doja nëse regjia mund të më ndihmoj me pamjet nga Vlora, atje ku edhe kryeministri Rama ka qenë ditën e sotme në një ceremoni ku nuk ka munguar Albin Kurti, zonja Alisa Spiropali, sekretare kuvendit, e po ashtu edhe figura të tjera. Më lejoni të them edhe një herë tjetër që si çdo vit në fakt me të drejtë Vlora është qyteti simbolik sa i datë të shënuar mbarkombëtare, ku mikpritën qindra qytetarë në ceremonialin shtetëror të ngritjes së flamurit, ku pjesë ishte kryeministri Rama, i cili vendosi një kuror me lule dhe u përkul në shenjë respekti pranë vendprehjes
pjesë monumentale të Ismail Qemalit, po ashtu presidenti Republikës Bajram Begaj, kryetarja e kuvendit Elisa Spiro Pali, kryeministri Kosovës Albin Kurti, ishin pjesë e festimeve që nisën në sheshin e flamurit me himnin kombëtar dhe vijuan me homazhet e zhvilluara, në nderim të përpjekjeve dhe sakrificave të patriotëve shqiptar për pavarësi. Gjithashtu, i pranishëm ka qenë edhe kryetari i Bashkisë së Vlorës, zoti Ermal Dredha. Por unë dua të pyes zotin Gjoka dhe tani pikërisht nga ai kur ndjekim këto pamje. Duket sikur çdo vit bëjmë nderimet e nevojshme, kujtojmë gavim, kujtojmë historinë dhe kujtojmë gjithë rëndësinë që ka kjo datë. Po sa e njohin sipas jush shqiptarët historinë dhe sa din ta vlerësojnë atë? Shikoni se është problemi. Fakti që mblidhen, fakti që festojnë, fakti që gjithse kush ka përjetimet e veta ndaj kësaj dave, e cila me të drejtë është shqyt dita e flamurit, që do të thotë presupozon pjesëmarrjen e të gjithë shqiptarëve, unë mendoj që në pjesën e festës ne bashkohemi, ndërsa në pjesën e të menduarit të rrugës historike të bërë, gjithsesi ka një lloj problematike, do të thosha, në evidentimin e personaliteteve, në evidentimin e ngjarjeve, në evidentimin e rrjedhës e rëndësisë që ka tek e fundit kjo datë nga më të shenjtat, do thosha, të historisë shqiptare, si e dikushme, e sotme dhe e ardhme. Dhe në këtë kuptim unë do thoja që në fakt nuk mund ndodhi ndryshe, sepse jemi te përjetimet të cilat vim të ai momenti që vetëdia kombëtare për ne është një proces. Dhe si proces i tillë unë do të thoj, akoma proces? Mendoj që po, sepse fakti që bashkohemi për flamurin është shumë shumë e vlerë, por fakti që ku vepuna në ditë të tjera ndaj kombit nuk është se kemi të njëjtin reagim, që do të thotë që kombi është çdo ditë. Flamuri duhet të jetë çdo ditë. Pjesa tjetër është krete diskutueshme, pjesa e politikë bërjes, pjesa e përjetimeve shoqërore kështu me radhë. Pra, ajo duhet shëndrohet nga një pishtar i një dite, do të thoja, duhet shëndrohet në një pishtar pse jo i shumë ditëve të ekzistencës, së qenies shqiptare kudo që ai jeton. Olsi, në gjykimin tënd e njohim historinë, dim ta vlerësojmë figurat e të tjerë me radhë? Tani ka dy lloj historisë. Historia zyrtare, e cila është mbushur me mite, dhe historia e vërtet. Ajo që ndodh vit për vit dhe që po ndodh edhe sot në Vlorë, është festimi i mitit të pavarësisë së Shqipërisë. Sikur mund të shohim edhe fotot më mbrapa nga filmi Nëntori i dytë. Këto janë realitete të imagjinuara që shteti kombëtar ka formuar gjatë ekzistencës së tij. Por nëse do flasim